Përshëndetje të ndëruar shikues, presidentja Hashim Thaçi u ka bërë thirrje partive politike që të jenë unike për ratifikimin e demarkacionit me Malin e Zi, pasi që sipas tij, pa ratifikimin e kësaj marrëveshje, qytetarët e vendit nuk mund të kenë liberalizim të vizave. Duke folur për formimin e ushtrisë së Kosovës, Thaçi ka thënë se ushtria do të formohet në pjesën e parë të vitit ardhshëm. Në një bashkëbisedë me gazetarët, presidenti Hashim Thaçi vitin 2017 e quajti vit të suksesshëm. Ky vit ishte i suksesshëm sepse ne organizuam dy parzgjedhje, zgjedhjet e përgjithshme, gjithashtu edhe lokale sapo përmbyllen. Një vit ky vazhdimit të rritjes ekonomike rreth 4% për të përmbyllur këtë vit me nënshkrimin e djeshëm të marrëveshjes për ndërtimin e termocentralit Kosovare në mes të qeverisë së Kosovës dhe konsorciumit Amerikan Counter Global, një investim ky prej 1.300.000.000 €. Kreu i shtetit u ndal edhe tek procesi i liberalizimit të vizave, tha se pa ratifikimin e demarkacionit, Bashkimi Evropian nuk do ta heq regjimin e vizave. Duhet të them shumë hapur, duhet të kalojmë çështjen e demarkacionit. Se Bashkimi Evropian nuk ndryshon ndërsa ne duhet marrim vendimet tona. Tani varet nga ne, jo nga Bashkimi Evropian. Dhe këtë e kemi patur një 40 ditë. Për ndryshe, lësoj që do të paguajmë shumim të madhë. Për demarkacion, unë personalisht jam duke punuar me kry parlamentarin Veseli, kry ministrin Radinaj, gjithashtu edhe me njerëz të tjerë, tash edhe të partive tjera politike, do të marrë mendimin dhe sugjerimet edhe të opozites, edhe të shoqërisë civile, që të lëvizim drejt një zgjidhje që do të hapte perspektivë për ratifikim. Sfidë që duhet të kalohet sa më shpejt, presidenti Thaçi vlerësoi se është edhe formimi i ushtrisë së Kosovës, tha se ushtria do të formohet në pjesën e parë të vitit e ardhshëm. Jemi në koordinim ngushtë me NATO-n, edhe me partnerët tjerë tonë strategjik, dhe do t'i plotësojmë me dytë gjëra tjera që kanë mbetur në proces. Mendoj se të gjithë jemi në favor të një përmbyllje të koordinuar, që do ishte një mrekulli dhe unë kam besim të plot që gjatë jemi duke shkuar në drejtim dur dhe pjesën e parë të vitit të ardhshëm do të kemi zyrtarizimin e plot dhe të koordinuar për themelimin e forcave të armatosura të Kosovës. Dy çështjet e tjera që duan përkushtim për kapërcimin e tyre, sipas presidentit, janë përmbyllja e dialogut me Serbinë dhe antarësimi i Kosovës në Interpol. Dialogu nuk ka alternativë mes Kosovës dhe Serbisë. Definitivisht, ose njohje në drejt për drejt nga Serbia për shtetin e Kosovës, se do të përmbyllet me njohje reciproke, pra, ose përmbyllet në këti procesi me të drejtin e Kosovës që të antarësohet në organizatën e kombëve të bashkura. Është bërë mirë që Kosova ka ndërmarrë hapa për të integruar apo antarësuar në Interpol. Gjithashtu vlerësoj se kjo është një vonesë pa nevojshme që ndohë prej komunitetit ndërkombëtar për një mbështetje masive për Kosovën. Ndërsa i pyetur për themelimin e gjykatës speciale, kreu i shtetit tha se themelimi i saj është padrejtësi historike. Po themelohet ajo gjykatë për hir të një partneriteti me SBA-t, NATO-n dhe Bashkimin Evropian. Kam theksuar gjithashtu se është një padrejtësi historike që po ndodh, por kemi vepruar. Presidenti Hashim Thaçi përmendi edhe reformën zgjedhore, tha se reforma zgjedhore duhet të përfundoj sa më shpejt. Si pas ti, në procesin e reformës zgjedhore duhet të përfshiet edhe zgjedhja e presidentit të vendit. Presidenti theksoj se nëse në të ardhmen do të bëhet zgjedhja e presidentit nga votat e popullit, do të kandidoj edhe për një mandat, në të kundërten tha se do të largohet nga skena politike. Ndërkaq para anëtarëve të Këshillit Konsultativ për Komunitete, presidenti Thaçi tha se jeta më e mirë për të gjithë qytetarët e vendit pa dallim bëhet vetëm kur duke u pajtuar për bashkëtesë dhe partneritet mes vete. Në mbledhjen e Këshillit Konsultativ për Komunitete, kreu shtetit Hashim Thaçi para përfaqësuesve të komuniteteve të ndryshme në vend, tha se prioriteti i tij është dialogu mes të gjitha komuniteteve. U shpreh se do të angazhohet për mbylljen e kapitullit të luftës për komunitetet. Gjatë këtij viti kemi arritur të promovojmë edhe më shumë dialogun në mes të komuniteteve. Vlen të përmendi këtu themelimin e ekipit përgatitor për Komisionin për të Vërtetën dhe Pajtimin. Ky institucion do të promovojë dialogun
në mes të komuniteteve të Kosovës dhe du të angazhohet për mbyllin e kapitullit të luftës për të gjitha komunitetet. Jeta me e mirë ndërtot duke u pajtuar për bashkëtes, për bashkëpunim, për partneritet në mes të gjithë neve. Duke vënë dukje se viti 2017 ishte ndër më të mirët, kryesuesi i Këshillit Konsultativ për Komunitete, Gazmen Salijevic, tha se komunitetet vazhdojnë ende të ballafaqohen me shumë sfida. Mungesa e literaturës, e teksteve mësimore për boshnjakët e turqit edhe mëtutje janë problem edhe pas këtyre viteve të ekzistimit të këtij këshilli. Sfidat e punësimit, integrimit, bashkëtesës ende qëndrojnë. Ajo që na inkurajon në punën tonë, në punën e këshillit, ekziston një shpresë edhe komunikimi shëndosh në zyrën e kryetarit edhe vet kryetarit që duhet të vazhdojmë të komunikojmë me institucionet relevante. Ndërsa Lendrit Qeli nga komuniteti egjiptian vuri në pas sfidat e këtij komuniteti, sidomos në sektorin e shëndetësisë. Komuniteti egjiptian muajve të fundit dhe sot po përballet edhe me sfida në fushën e shëndetësisë, ku nga epidemitë e frutit që kanë kapluar pjesëtarët e komunitetit egjiptian Rom dhe Ashkali, besoj që edhe jeni të njoftuar që një fëmijë nga komuniteti në fushë Kosovë humbi jetën në mungesë të ilaçeve kryesore. Gjatë që konsideroj që Ministria Shëndetësisë duhet mirët pak më seriozisht në këtë kategori, që përpara epidemive tjela të marrë të mirët në fushata në fjalë. Lazar Radulovic nga komuniteti Boshnjak paraqiti problemet e kësaj bashkësie në sferën e arsimit. Drejtimi ekonomik në Prizren nuk është funksionalizuar edhe pse janë siguruar mjetet buxhetore me kohë dhe është angazhuar kuadri mësimor kualitativ. Problemi i nostrifikimit të diplomave, problemi i mos përmbushjes së 10%-shit për punësimin e pakicave në mas më të madhe në godet neve boshnjakve. Teksa i dëgjoj ankesat e komuniteteve, presidenti tha që i ofroj për krahje kërkesës e këshillit konsultativ për komunitete për shtimin e bugjetit. A njëherë shftoj të gjitha komunitetet që të bën pjese përgaditjeve për shënimin e 10 vjetorit të pavarësis. Shefi i grupit parlamentar të Lidhjes Demokratike të Kosovës, Abdullah Hoti, ka kritikuar raportin për punën 100 ditëshe të qeverisë Haradinaj. Raporti ka tendencë për mashtrim, mungesë të vizionit për reforma ekonomike dhe sociale, si dhe pasqyron shkeljet ligjore dhe kushtetuese, ka thënë Hoti në një konferencë për media. Kryesia e kuvendit ka vendosur që nesër presidenti vendit Hashim Thaçi të mbaj fjalimin vjetor para të zgjedhurve të popullit, por zyrtar të LDK-s bëjnë të ditur se ende nuk kanë vendosur se a do t'jenë të praneshëm gjatë fjalimit të presidentit Thaçi. Këto komente, shefi i grupit parlamentar të LDK-s Abdullah Hoti i bëri në konferencën për media, në të cilën kritikoj punën 100 ditëshe të qeverisë. Raporti tregon që premtimet e dhona gjatë fushatës në fakt kanë qenë vetëm mashtrime elektorale, sepse nuk janë të reflektuar askunde punët e qeverisë gjatë 100 ditëve të para. Ka pasaktësi plot, cila do i përmendi më poshtë, dhe ka tendenca në disa pika të raportit për mashtrim të qytetarëve dhe të deputetëve. Shefi i grupit parlamentar të LDK-s Abdullah Hoti foli edhe për ushtrin, demarkacionin, liberalizimin e vizave dhe dialogun me Serbinë. Ushtria razon që ka qenë premtim elektoral që do të merren hapa konkret në drejtim të themelimit të ushtrisë, nuk është përcjell me buxhet për vitin 2018 dhe vitet e ardhshme. Ka kurzim plot nga partnerët e koalicionit, veçanti nga lista serbe, për të lëviz më shpejt në këtë drejtim. Tek çështja e demarkacionit, dolën pas që në fakt kanë qenë vetëm kauza politike për të ardhur në pushtet. Tek dialogu me Serbinë, nuk ka platformë qartë të dialogut, nuk ka asnjë hap konkret të qeverisë në këtë drejtim. Sa i përket vizave, është mashtrimi tjetër i radhës për puna tjetër e madhe që as nuk është tentuar të ndërmerret në një hap për konkret. Përkundrazi, situata ka degraduar dhe ju dini që Komisioni Evropian tash ka kthyer kushtin për luftimin e korrupsionit. Hoti reagoj edhe ndaj deklaratës një ditë më partë të nënkryetarit të organizatës së veteranove të luftës së UÇK-s Nasim Haradinaj për vrasjen e antarve të LDK-s. Është një deklaratë skandaloze, jashtë gjdo etike njërzore dhe humane. Është fymje për familjarët e atyre të tërenë që janë dhe janë gjallë. Unë presë që antarë tjerë të kësaj organizatë,
edhe qeveria të distancohen nga personat të nëtë ti. Shefi i grupit parlamentar të LDK-s, Avdulla Hoti, tha ironikisht se vetmja punë e madhe në qeverin Haradinaj është madhësia e kabinetit qeverisës me rrëth 70 zëvendës ministra, 22 ministra, që me stafin për cjeles arin deri në rrëth 520 antar të kabinetit qeverisës. Kryetari i Kuvendit Kadri Veseli gjatë vizitës në Ministrinë e Forcës së Sigurisë së Kosovës tha se parlamenti është i gatshëm që në të ardhmen të marrë vendimin për transformimin e kësaj force në ushtri dhe këtë në koordinim të plot me partnerët perëndimor, NATO-n dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Forca e Sigurisë së Kosovës është institucioni me reputacionin më të lartë në Kosovë dhe kjo forcë do të shëndrohet në ushtri, por për këtë duhet edhe përkraja e fuqive të mëdha ushtarake, tha krijoi i Kuvendit të Kosovës Kadri Veseli, pas takimit me Ministrin e FSK-s Rustem Berisha dhe Generalin Rahman Rama. Parlamenti i vendit tonë është i gatshëm të merë çdo vendim, e cili është në interes të sovranitetit, në interes të fuqizimit të shtetit tonë. Kjo është ajo çfarë do të bëjmë edhe në të ardhmen, në koordinim të plot me partnerët tonë perëndimor të NATO-s, me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, do të kemi edhe vendimarrjen e transformimit. Ministri i FSK-s Rustem Berisha ndërkash theksoi se vizita e kryeparlamentarit Veseli është nder dhe respekt për këtë institucion. Ne gjatë kësaj vizite i njoftum me të arriturat e FSK-s me procesin e transformimit forcës sigurisë në forcat armatosura të Kosovës, si dhe me objektivat strategjik që unë si ministër dhe komandanti që i kem për vitin 2018. Kreu i Kuvendit Kadri Veseli premtoi përkraje për FSK-n në ngritjen e kapaciteteve të veta në të ardhmen. Asnjë person i profilit të lartë nuk është dënuar me burg efektiv për korrupsion. Kështu tha në tryezën luftë përsekutim apo amnesti në emër të luftës kundër korrupsionit. Zgjidhja Vetingu. Kjo konferencë organizua nga Instituti i Kosovës për Drejtësi. Në vitin 2017 janë ngritur vetëm 3 akt akuzat të profilit të lartë. Dy nga ato kanë dështuar në fazat e hershme të shqyrtimit gjyqësor, ndërsa një ende është duke u proceduar. Në Institutin e Kosovës për Drejtësi vlerësojnë se rastet e ndjekjeve të profileve të larta për korrupsion janë të rralla. Janë rastet e ngritur ato akt akuzave ndaj ish-kryetarit të komunës Lipjanit Shukri Buja, kryetarit të komunës Gjakovës Palekaj dhe ministrit Delibor Jeftić. Pra ndaj Palekës dhe ministrit Delibor Jeftić kanë dështuar këto akt akuza dhe janë vërtetuar edhe nga gjykata e apelit, ndërsa vazhdon të procedohet ende rasti i ish-kryetarit të Lipjanit Shukri Buja. Ambasadori i Britanisë së Madhe në Kosovë, Ruari O'Connell, tha se mungojnë rezultatet në luftimin e korrupsionit, sidomos dënimet për personat e profilit të lartë. Theksoi se Britania e do partner një Kosovë të mirëfillët. Dhe si mishë dhe partner të ojnë, ne kemi të drejtën të pyesim ku janë rezultatet konkrete. Me keq ardhje më duhet të them prap rezultatet mungojnë. Nuk ka asë një person të profilit të latë të dënuar me burgim efektiv për shkak korrupsionit. Shumë gjonë bërdë në fillim dhe në fund që gjithë lirohen ose marrë në dënime të buta. Kryetarja Komisionit Parlamentar të Legislacionit, Albulena Hagjiu, tha se institucionet e drejtësis shërbejnë si stimulim për të korruptuarit. Si pasaj, është me se i nëvojshëm ligji antimafia, ndërsa përkrahu edhe qështjen e vetingut. Në mirë, po me që kemi probleme me institucionet e drejtësis, atëherë unë konsideroj që është tepër rëndësishme nxjerrja e ligjit antimafia. Kosova ta ketë vetingun, pra vlerësimin e holësishëm të secilit prokuror dhe secilit gjyqtar. Ndërsa Ministri i Drejtësisë Abelar Tahiri tha se janë të angazhuar në përmirësimin e gjendjes në sektorin e drejtësisë. E sa i përket vetingut, Tahiri tha se është çështje ndjeshme për të cilën duhet kohë dhe kujdes në përgatitjen e bazës ligjore. Ne duhet jemi jashtëzakonisht kujdesëm në një proces tillë, sepse është një proces mjaft i ndihshëm dhe ku vërtet duhet nxjerrën përfundimet e këtij procesi në momentin pra kur të përfundojë. Mos t'jenë asë politike, mos t'jenë asë të një anshë, mirë po t'jenë ato që i presin institucionat dhe shëqëria jonë,
dhe pa dyshim jam në favor të asaj që në një të armë të afërt të fillojnë përgatisin bazën ligjore që të fillojnë një proces i tillë. Kryesuesi i Këshillit Gjyqësor të Kosovës, Nehat Idrizi, tha se korrupsioni në pushtetin gjyqësor është i dëmshëm dhe i rrezikshëm. Sipas tij, gjyqtarët duhet të rrisin profesionalizmin dhe integritetin. Edhe kryesuesi i Këshillit Prokurorial të Kosovës, Blerimi Sufaj, tha se sistemi prokurorial nuk është i përcosur, por që po punojnë drejt përmirësimit të gjendjes. Tha se problem vazhdon të mbetet numri i madh i lëndëve të vjetra. Ministri i Arsimit, Shkencës dhe Teknologjisë, Shyqiri Bytyqi, në konferencën e fundvitit ka thënë se ndër punët e para me të cilat është marrë, sapo e ka marrë detyrën si ministër, ka qenë krijimi i një komisioni dhe plani që nxënësit kosovarë të dalin mirë në testin e radhës në PISA. Në këtë konferencë Bytyqi ka prezantuar edhe punën që është bërë gjatë këtyre 3 muajve në Ministrinë e Arsimit, Shkencës dhe Teknologjisë. Ministria e Arsimit, Shkencës dhe Teknologjisë ka filluar përgatitjet për testin PISA 2018, tha ministri i Shoqëri Bytyqi në konferencën për media të fundvitit. E kemi formuar një komision të veçantë që do të mirë me testin PISA 2018 dhe tutje PISA. Ky komision tani ka bërë një plan dinamik që deri në datën e mbajtjes e testit PISA 2018 planifikojmë që minimumi të mbajmë dy testet provuese në gjitha shkollat e Kosovës. Në fakt, testi i parë do të përfshijë të gjitha shkollat e Kosovës. Testi i dytë do të mundohemi që të jemi në shkollat ku do të mbahet testi PISA final. Ministri Bytyqi tha se janë duke pritur raportin e komisionit për vlerësimin e qëndrueshmërisë së universiteteve publike. Komisioni për vlerësimin e qëndrueshmërisë së universiteteve publike vazhdon, jemi në pritje të përfundimit të raportit, kur do të na rezultojnë se këto universitetet publike të cilat i kemi, a do të mund vazhdojnë tutje si që janë, apo do të i fuzionojnë, ashtu si që kemi të thënë vetëm në dy universitetet publike, pra të kalohet në dy universitetet dhe universitetet tjera të jenë kampuset të këtyre universitetet. Me këtë rast, Ministri Arsimit Shoqëri Bytyqi nderoi me mirënjohje gazetarët dhe mediat për kontributin e tyre ndër vite në fushën e arsimit dhe edukimit. Rotary Klubi Prishtina organizon sonte gala mbrëmjen Rotary Cares, për mes të cilës do të mblidhen mjete për pajisje mjekësore për qendrat e mjekësisë familjare. Pas kësaj mbrëmje do të ndihmojnë edhe fëmijët e braktisur. Fitore Ademi në këtë temë do të zhvillojnë vazhdim një bisedë me Mërgim Prishtinën, kryetari i Rotary Club Prishtinës. Fitore? Po, Antigona, po fillojmë me njëherë me bisedën, zoti Prishtina. Pra ta që nuk e din cilë është aktiviteti i Rotary Club Prishtina, në qka angazhohet dhe cilat janë objektivat e sëraj. Filim është falemderit shumë që keni arë për i televizionit në stërnej për ndjekjene në gjarës tonë galambrëmjes për humanitet. Rotary si international është një organizatë shumë e madhe botënore, themeluar që nga 100 vite më herët, dhe është e shtrime në gjithë botën. Në gjithë botën janë ndikon rrëtë 2 milion rotarian, dhe qëllimi kryesori i Rotary ose synimi kryesori të Rotary vizioni saj është filantropia, që ndimon në tri fusha, që është pjesa e shëndetësis, pjesa e arsimit dhe pjesa e ekonomisë në komunitete. Dhe kështu që edhe në Kosovë janë 13 klube, ku njëra pisaj është me vjetën është ta, është klubi Rotarian Prishtina, ku ne bëjmë pjesë në të. Ne si klub jemi themelum në 2006 dhe kemi pas shumë aktivitet të ndryshme humanitarë. A prisni që nga kjo mbrëmje të mblidhen mjetet e nevojshme për qendrat e mjekësisë familjare në Prishtinë dhe për fëmijët e braktisur? Realisht, sot nata është për mbledhen e fondeve, për mbledhen e një instrument e ultrazë për qendrën mjekësisë familjare kryesore në Prishtinë, për kontrolën e ijeve të bebave. Realisht, neve që kemi dhënat që të mjetet jeve që jam grumbulluar për instrumentin e parë, që është një lajmë shumë i mirë për neve dhe në gëzënë, instrumentit do të vidi kun mas dy ave, që i cili është porosit me njëherë, dhe do të bëhet pranim dërzimi nga qendra mjekësisë familjare. Kurse për fëmijët e braktisur është një projekt që do të kalojë në vitin 2018. Atëherë, cila është veçantia e kësaj mbrëmje?
Mbrëmja sonte është një mbrëmje përveç në festave të fund vitit që mbledhe me bashkë dhe takohemi dhe pravërsisht shihemi mes veti, qëllimi kryesor i saj është grumbullimi fondeve për blerjen e kësaj dhe humaniteti që ka si pjesë kryesore, ku pas kësaj ngjarje pastaj do të kemi edhe një pikë, slash një pikë shumë interesante, që do ta shpallim kryeministrin e Kosovës Ramush Haradinaj, antar deri të klubit tonë. Edhe qose pyet pse, atëherë shihet që kryeministri në këto 100 ditë ti ka shprej edhe pjesën humanitare ti, ku pak para disa diteve ka shpërnda dikon rrët 100 pako për komunitete, pako me ushqime për fund vit, shihet që ka nda dhe mjetë financiare për grate keqtrajtuara në gjatë luftës, dhe gjithashtu ardhja e ti dhe pranimi për ti për që tjetë antarën deri klubit tonë është dhe gjithashtu një përkraje për neve dhe një shtytje, plus që edhe ne si rotarit që ta nderojmë si antarën deri i klubit. Gjithashtu vlen të theksohet edhe një përkraje ose një energji shumë e madhe për qëndrimit ti në ekonomi, e cila edhe ajo është pjesë një pikave të rotarit. Shihet që ai ka bën disa ndryshime të shpejta në largimin e barierave dhe në forcimin e ekonomisë dhe zhvillimit ekonomit të vendit dhe rritjen e punësimit në ekonomi. Cilat janë planet, qëllimet e Rotary Club Prishtina për vitin 2018? E përmendët që do të realizoni projektin për fëmijët e braktisur. Çka ka tjetër të veçantë që prisni të realizoni në vitin që vjen? Po, është të shohim me çështën e instrumentit, besoj që me momentin e angazhimit tonë për blerjen e ultrazërit të parë shihet që nevoja për ultrazërit të tillë ka shumë në Kosovë. Të shohim çka mund të bëjmë që të vazhdojmë me instrumente të tjera në vitin e ardhshëm. Gjithashtu është një projekt për fëmijët e braktisur, i cili do të prezantohet gjithashtu sonte. Të shohim edhe ato si të ta realizojmë vitin e ardhshëm, dhe një projekt shumë interesant i cili është për Rotary e Kosova, që janë 13 klube, që do të jetë projekti i përbashkët edhe për herë të parë është i angazhuar në ngritjen e cilësisë në arsim. Do të jetë angazhimi për financimin e laboratorëve të shkencës në shkollat mesme të Kosovës. Edhe ne do të angazhohemi të shohim nevojat për në komunën e Prishtinës me rrethin, se të nevojat për krijimin e laboratorëve që fëmijët tanë të mësojnë direkt në praktikë që pastaj edhe t'i kemi të gatshëm për ekonomi. Zoti Prishtina, ju falenderoj shumë për kohën tuaj. Faleminderit shumë, Gnaci. Antigona? Faleminderit fitore, ne vazhdojmë me informacionet të tjera mbesim në fushën e njëjtë. Qumshtoria Vita për këtë fund vit ka organizuar një fest për fëmijet me sindromin Down nga e gjithë Kosova, në këndin e lojrave Dardha Partiland në Prishtinë. Argjira Luka nga Qumshtoria Vita tha se ky është viti i parë që bëjnë këtë organizim, por që beson se këtë do ta bëjnë takim tradicional në fund vit. Iniciativa është marrë duke parë që vitet e kaluara ne kemi qenë prezent në qendra të tyre, kemi bërë dhurata të njëjta, mirë po ambientet janë të vogla, janë pa kushte, atër kemi vendosë që t'ja organizojmë një fest më të madhe, ku ata mund të luajnë, të shoqërojnë njëri me tjetrin dhe të bëjnë një grup më i madh. Po kësi organizimi është viti parë që e bëjmë, besoj që do të bëhet organizim tradicional. Drejtoresha e shoqatës Down Syndrome Kosova, Sebahat Beqiri, vlerësoi ndikimin që ka ky organizim në jetën e këtyre fëmijëve. Këto aktivitete ta quajmë si një dhuratë, që ne në vazhdimisht jo vetëm në festat e fund vitit, mirë po gjatë gjithë vitit, jemi në shërbim të personave me sindromën Down. Personat me sindromën Down të trajtohen në mënyrë të dinitetshme, kurim dhe këndër në përcjell çdo vit. Terapistja e zhvillimit në qendrën e Down Syndrome Kosova, Marigona Sadiku, tha se ky aktivitet përfshin gjëra të ndryshme. Sot në prag të festave të fund vitit, Down Syndrome bashkëpunim me Qumshtorën Vita do të organizojë një festë të madhe për fëmijët me sindromën Down. Qendrat pjesëmarrëse janë qendra kryesore Prishtina, Prizreni, Mitrovica dhe Ferizaji. Ky aktivitet do të përfshijë lojra të ndryshme si dhe shpërndarja dhuratave që është iniciativë dhe me ftesë nga Qumshtoria Vita. Ky organizim u përmbyll me shpërndarjen e dhuratave për të gjithë fëmijët prezant. Instituti për qeverisje lokale në konferencën e fund vitit ka lansuar projektin mbështetje për komunat e qëndrueshme dhe të forta. Ky projekt financohet nga ambasada norvegjeze. Në të njëjtën takim ka ndarë dhe çmimin për demokraci lokale për Arben Ahmetin, autor i emisionit Zyra e ankesave në radio televizionin e Dugagjinit.
Në konferencën vjetore të Institutit për Qeverisje Lokale, drejtori këtij instituti Besnik Tahiri shpalosi gjetjet gjatë tërë vitit dhe kërkoi që të ndryshohet ligji për qeverisje lokale, pasi sipas tij po krijon pengesa në funksionimin e komunave. Ai përmendi tri çështje kyçe që po reflektojnë si sfida zinxhirore për komunat tash e një dekadë. E para lidhet me paqartësitë dhe dy kumtimësitë ligjore që janë duke e pengu seriozisht që ndryshmërinë dhe shërbimet e për komuna. Elementi i dytë që për ne është shumë i rëndësishëm, lidhet me financimin e qëndrueshëm dhe lidhet me kapacitetet e dobta në planifikim. Shtylla e tretë dhe me këtë po e përfundoj. Lidhet me reformat, me administrat, me efikasitet edhe me zgjedhjet lokale. Ndërsa kryeministri Ramush Haradinaj në fjalën e tij kërkoi që bashkërisht të punohet në avancimin e qeverisjes lokale. Qeveria e ka për obligim edhe mundet me qenë partnere e komunave. Jo vetëm në ato marrëdhënie që i ka parapa kushtetuta e ligjet në fuqi, por muim pra e me u përkra ndërshiem, dhe kjo përkrahje mundet me ardhë edhe me njohurit me ekspertizën që ka niveli qëndror, por edhe si ndërmjec apo përkras i partneritetit të komunave me partner tjerë. Instituti për Qeverisje Lokale lansoi edhe projektin mbështetje për komunat të qëndrueshme dhe të forta, i cili mbështetet nga mbretëria norvegjeze. Na cëndon telefonin, ne dhjim që atë ndonë i problem, edhe ne e sigurisht të kretarë ka të shirë së të njërë. Ndërsa Çmimi për Demokraci Lokale këtë vit Junda Arben Ahmetit, autori e emisionit Zyre Ankesave në Radio Televizionin Dugagjini. Instituti për Qeverisje Lokale vitin 2017 e vlerësoj vit të suksesshëm. Pas takimit të kryesisë së kuvendit, kryetari i kuvendit Kadri Veseli ka njoftuar se nesër do të mbahet një seancë jashtëzakonshme për miratimin e buxhetit të Kosovës për vitin 2018. Seanca do të fillojë në orën 14. Pas mbledhjes së kryesisë, deputeti i LDK-s Armen Zema ka thënë se në mbledhje është diskutuar edhe për raportimin e ministrit Dardan Gashi para deputetëve për gjuajtjet me armë në shtëpinë e Fatmir Limajt disa javë më parë. Baleti Kombëtar i Kosovës mbyll vitin 2017 me premierën e 6 me radhë. Koreografët gjermanë dhe balerinë nga Kosova, të motivuar nga monumenti Newborn, sonte në Teatrin Kombëtar të Kosovës sjellin shfaqjen me të njëjtin emër Newborn. Nga atje drejt për drejt kemi reporterin ton Abas Krasniqi, i cili do të na sjellë hollësi rreth shfaqjes e cila do të inskenohet shumë shpejt. Abas. Përshëndetje Antigona, përshëndetje edhe për të gjithë shikuesit e televizionit 21. Jemi vetëm 35 minuta para se skenën e Teatrit Kombëtar të Kosovës ta mbushin balerinat e baletit Kombëtar të Kosovës me premierën e 6 dhe të fundit për këtë vit Newborn. Për më shumë hollësi rreth kësaj premiere, rreth premierës së 6 të baletit Kombëtar të Kosovës, me mua është këtu drejtori i këtij institucioni, zotëria Ahmet Brahimaj. Zotëri Brahimaj, mirë se ju gjetëm dhe si po ndiheni pak minuta para premierës. Faleminderit, po ne jemi shumë mirë, me që këtë vit e kemi pas me të vërtet një vit suksesshëm. Morën kjo premiera e 6, kjo ka ndodhur para parë në histori peç 72 që e kemi fillu. Është një punë shumë e madhe, një punë shumë e mirë sistematike me dy koreograf gjerman, me të cilët jemi marrë vesh që vitin që shkoi, do të thotë që të bëjmë një shfaqje bashkë me të cilën do të prezentuam edhe në Gjermani me të në Berlin edhe në Hamburg, kështu që o bo një shfaqe me shije edhe të Gjermanve, po edhe tonën. Besoj që publiko të ta pranën mirë, është një shfaqe me revizje klasike, por muzika është moderne, kështu që kam bo një kombinim jashtëzakonisht mirë, një farë shfaqe e cila ka tempo, ka loj, jenë të nkuon dhe me të balerin skenë, është të lëdhshme me full të vërtetën, por jenë tri edhe shpresoj që dhe t'ja dalin edhe publiku jo ndë t'i pranë mirë. Zotri Brahimaj, unë e pashtë edhe kostumografia është pëthuaj se ushtarake, sigurisht e punuar në mënyrë moderne, që nënkupton që kjo shfaqje është e motivuar nga motive si për shembull Newborni. Po, kjo ka qenë dhe të
motivimi i koreografit, i koreografit, cilët e kanë po një bordin edhe kanë po në gjyrat ushtarokë kërë kanë qenë dhe më në vitin që shkëj. Edhe këtu i ka lindë ideja, kanë afru bashkëpunim edhe me siguri që ideja ty në është që të prezentojnë Kosovën si shtetë të ri, si shtetë merinit të tre, që kjo ka qenë edhe ideja që është një shtetë që për lindë, një shtetë që ka një popullësi shumë tre, edhe kjo tema. Zotë Ibrahimaj, është premjera 6 për këtë vit, nga 4 sa jeni të obliguar të quaj kështu me ligjë, dhe sa është e mundimshme kjo për trupën e baletit kombëtar të Kosovës që për një vit në kushtet në të cilat funksionon, të cilat tashmë i dim që të realizojnë 6 premjera? Po, ka qenë me vetë nga arkes, ne 4 premjera i kemi propozu vitin që shkoj ministris budget për budget, me që edhe të 4 në shumë, mirë, por nuk kemi mujtë të refuzojmë 2 premjera cilë të kemi bashkë për një ndërkomtarë, dhe të të një që kemi punu me gratësin Austrisë, edhe një gratë e uamen gratë e kombe bashkume në kanë kërku që për ditën e grave të dhuna në familje dhe kemi bo një shfaqe e kemi prezentu edhe në Prishtinë edhe në Peje edhe në Gjakov edhe në Mitrovic dhe thëtë kjo ka qenë ajo ka qenë e 5-ta kjo 6-ta me të vërtit të ngarkes është ngarkes për këta të rritë po edhe për kohën se me përgatit një premier nuk është letë. Sigurisht për shikuesit ndoshta është mirë të dinë që përveç këtyre premierave ju keni edhe repriza të shumta, këtë vit keni pas një numër të konsiderueshëm të reprizave. Po ne më pas e kemi festuar 45 vjetorin me një shfaqje galla, e cila ka qenë me të vërtetë e suksesshme, edhe kemi bën, siç e dini, edhe monografinë ka bën Nasser Shatrolli, një monografi për balet, një histori faktikisht baletit jashtëzakonisht mirë. Po sa i përket këtyre të tjera gjona, do thotë ne për ata dhe punojmë, dhe të tëtë që t'jemi sama aktiv, dhe shpesoj që publiku përdojt i knoqën sarë që përvjen këtu dhe kemi publik, i kemi pos ditësh 52 repriza, dhe të është këgjani numër mame që ne funksionojmë këtë objekt ku jemi 2 institucione, edhe normal që nuk i kemi sarë të kemi nevoj skenë nëse ka provat, kemi na prova, kanë ata shfaqe, kështu që 52 repriza nuk jenë pak për një vetë. Uroj që edhe kjo premiere fundit për këtë vit të shkojmë barë, për të mos një marë më shumë ko, pasi që s'kanë betë asë gjysëmore deri tek premiera dhe kanë filluar të vi njerëzit në hollin e teatrit kombëtar të Kosovës, unë uroj edhe një vit tjetër të sukses shumë, ju faleminderit shumë për këtë intervist. Faleminderit ju e. Antigona, atëherës në kam betë gjithë tjetër edhe neve, pos që tiftojmë të gjithë shikuesit e televizionit 21 që të vinë në teatrin kombëtar të Kosovës për të parë shfaqjet e baletit kombëtar të Kosovës, të cilat janë në numër të shumë të por edhe shumë cilësore. Faleminderit Abas për gjitha informacionet, ne i dëshirojmë sukseset si të mos balerinve edhe baletit kombëtar të Kosovës. Vazhdem të tjemi informacionet e tjera. Gjatë ditës, FIFA ka publikuar ranglistën e cila do tjetë e fundit për këtë vit, ndonë se nuk ka zhvilluar asnjë ndeshje në këtë periud, Kosova ka rënë nga pozita e 174 në të 177, duke qenë ende shumë larë kombëtareve të tjera. Nuk ka lëvizje për Shqipërinë, e cila mbyll vitin si e 62-ta në rënditje. Në top 10 nuk ka ndryshime, pasi që vazhdon të kryesoj Gjermania, e ndjekur nga Brazili dhe Portugalia. Të ndëruar shikues rrëtëve 21.tv është adresa e portalit tonë ku mund t'i gjenit gjitha informacionet kryesore të ditës, unë ju falenderoj për vëmendjen, miru pafshim.